Si u vra diu? Gazi? E ke takuar para se të ndronë të jetë? Aty me sytë e mjema. Ma tregu pak lutëm. Po, është e vërtet. Një shoku jonë e kështë një këtu për i kafe, për të sqarimin e... E keq kuptimin të makinës? Azemajdarit. Azemajdarit. Kjo ka fillu shërë, aje përmeni negativisht emrin e Gazmuqës. Në parlament? Bravo, në parlament. Dhe Gazi e mori vesh. Se një gjunë gjithë Shqipëria. Kjo, thot i lape, i thot rëshat e lëbërnë të originalë, unë aty me makinë. O, profesor, dhe ojnë dhe unë dhe, o të dynë dhe, o të të qëtë unë, për filloj unë mori mas e dhe. Rasisha, duke iku, se mas orës 2-30, kër marojnë, me fjallë marunë provat e të atë, duke dalë, kjo ishe djali për sheshën, ku dinë dhe e, ku ma dhe gazi dhe kise, më falë, kise para kraun, kise arën vere, lutë. A i bote... Në mandë armë, asë? Mos, më rë burë dhe jote, e mandë, e di kur filloj me majtë. Në momenti ka fillu shërë i dashur, ka fillu ke pishinat për një makinë më zë 125 që e mori landi boni 2 gjiro. Dhe erdi ja puti në shpull një nga këto emra, se zuti që se emra du, ja puti në shpull direkt i tatjati, me i fjatë vlajt gazi. Ky gazi slavë dhe në kërdani, kërkongë, kërkongë, ishin qep që të gjithë. E mori veqë të nekë. E mori veshë kërë, këto të shimë morën masa. Kërë të shimë, ka një gjëtë, ka i do me thënë, ka qenë ke lokali lartë ke varezët, ku ka zbitu ke gjëmdhi, ku i shpja jime aty. Unë kam qenë këtu, kërë naloj me makinë, ha më nga zhë, si e, si ke qenë, si agaloj e mirë. Më ke gjëmdhi, për balë gjëmdhi, që u boj një lokal shpela që rishin, të se ishe shpela ersin, e boni nga skenografët më të mirëtatit, këmtarë Shabanysa, dhe aty brënda, rishin loj, loj, njerës me armë, pa armë, gazi, ja. Në momentë, sa kanalu, i dhash dohen të akëzësh makinën, sa kom bo unat 5 metra, ka levis makina një port, portokalli. Ky sa ka lu tretuarin tjetër për tardhë aty, pu ishi mullë, api derën, me gjyëtë. Në dhe dy shokë këton, kanë qenë duke kalu hongri, u plagos njëri, njëri shisë të cigare. Rastësisht, e? Rastësisht, një edhe ema, për të të mbëgjët gjolla, bashkë me të shokën tim taj pala, që lundën i qikë futbol, dhe i unë Amerika, e gazi ka që. Që buni dorën këtu, se e kishtë e me vete, me të ndrejë, se e dinde këtë. E ato morën masë, masë e kjoj i vogli, kaloj dhe kjoj i vogli, masë e i morën me të, ja realizojë dëshirën. Asën, po, i ku morën funë. Këshu shkoj kalvari, vritë, kaloj këtë një. Edhe, se zdo t'i qësë, ja ku e ge. Më thuj dy fjallë të mira, si e portretizon t'i Gazmuqën? Ta them Gazmuqën, ato ta them unë ndoshtë që na jërë e prisha pjallon, por nuk disha jërë të thonë dhe me të plisë një fjallë ky, ikësi, zinda të shante kymër. Nuk din të beshajt kymër, ky ishe i lindur i busqeshë, mërë, Samir Gumbara, që është kymër? Mërë, këtë të thavë rëshati, që ke, a je Gazmuqën dhe më sonaj tjetër, të të shi gjithë aty, më ta që për të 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 E, rëshati se i umorë, rëshati i pusit që i kunjës të të nëzën dhe gazi, jo, duke qeshur. Se i djali qeshur, djali kabaljerë. Iku, kjo mase një varim që unë s'këm pa nga shpia, se unë e kom bo gjithë të rituarin në varimit, e prumë këtë gjamia. U këthi mase, dolin kjo t'il dajti, më falë, ke 15 kaci edhe morë në mrugën në drejë. Cilat vareza prejtësot? Ke vareza tona, lartë, shishtupin. Asipër, në shishtupin. Sa pilo rruga? Po, po, po. Rruga vjetër, jo e reja që ka bërë. E vjetra, e vjetra. Sa pilo asipër, 12 veta, 13 veta të janë, gjithë varë. 2 lezë gle, 2 lezë gle.